specia dhoni kur jam falenderoj bomi, që natyrisht kur e kumor mandatin, kur e kumor mandatin e ministrit. Po. Kur e kumor mandatin e ministrit, unë nuk kam qenë në dieni, po i zhbonim lidhje familjare në familjen tëm. Ku? Lidhje familjare në familjen tëm. Po. Kur unë bëj ministër, edhe ata do të thotë e kanë marrë një vendim mënyrë unanime që asnjëri prej tyre kur nuk derisa unë jam ministër, nuk aplikon në asnjë institucion. As për subvencion, as për grant, as për punësim. As për lidhje familjare, partisë familjare, familjes partijake. Oh, partia, do thot 400 mijë vetëm me mbajtim lidhje familjare, më thon privonin nga drejtat ata? Jo, zyrtarëve. Unë, zyrtarëve. Unë nëse mund të radikosh me pa ditë për diskriminim. Ju falet edhe për ndikime për punësim. A tha që keni marr, SMS-a ose thirrje? Po. Më së pari, besoj që kondosh paktën mi adresu, sepse kjo i bie fshehje e ushtrimit të ndikimit, pra një vepër tjetër penale. Ja, çka do të thotë? Nuk e keni adresu. Çështja është që do të thotë, që janë punësuar njerëz partijak në ministrinë juaj. Të fuqishëm, motrat ministrave ose partisë tonë. Kush është motra ministrit? A ishte punësu motra Gjelat Sveslis, ministrinë e bujësisë? A ka qenë e punësuar? E punësu më ministrit, a? A është? Po, a dinë për cilët vetë? A? Do të thotë të folë për zyrtarën e arkivës që dhe një mujtë ditë delë në pensione që i ka 65 vjetë. Se të qoftë, është punësu në kone juaj, apo? Po, në kone juaj. Në 2005. A është e punësuar motra e... 2005, në AM. Pa mos fa gje, por a thojnë Shqipërive. Po mos është prej vitit 2005 edhe është zyrtarë arkivës edhe është një zoj tepër e ndërume edhe tepër e përgjeqshme. Mos e duhet mos kush ka e ka fletë. Nuk e ka ndodhë tash mandatin e ju. Motra e Gjelal Sveçles në ministri është zyrtare kryesore e arkivës prej vitit 2005. Në kone ju i ka ndodhë punësimi, zotri. Ose në base ka ndodhë levizja e pozitës. Do thot, është edhe një motër tjetër që ka, është në një projekt diçka ndërkombëtar me bankën botërore ose diçka tjetër. Apo, a pse? Në është një motër tjetër. Po, tash ka me bë, do thot, edhe në organizata ndërkombëtare nuk lejohet punësimi anëtarëve që ka diçka një lidhje familjare ose diçka. Po, vetë çish. Unë kur e komoni studet televizive një pyetje të tillë, ju më kthyn ministri, më thon çka punon motra Xhelali, tas nuk e kam njohur. Kthi e Gashanit që bo, viral perspektive, edhe kthi me një projekt ndërkombëtar, motra Xhelali një projekt tjetër. Jo, është punsu po motra e Blerimit. Prandaj. A shpunsu motra Blerimit? Po qysh po thua shpunsu motra Xhelalit kur është prej vitit 2005 edhe është një zonë tepër ndërruar? Po ju po thoni tash po një motër tjetër, jo për këto 2005-s. A është edhe një motër tjetër e punsuar? Dikun i projekt ndërkombëtar se dias vetëm. Ne vesh është në kadrin e ministrisë. Që projektin e menaxhoj ministria. Po kemi shumë projekte, na kena fituar shumë projekte. Krit komuna ka projekte. Ne shoqëtohet nesër me çfarë institucione do të ketë komuna ka projekte zonë ministrë. Po. Në kuadër të kësaj betaje politike, natyrisht do të hapim edhe çështjet që ndëlidhen me akuzat dhe kundër akuzat, besoj të bëhemi gati se cili ta kemi kohën e juaj, shipe, e keni të garantuar. Po, mos ja lëni tjetrit, po mos ja merrni tjetrit. Faleminderit shumë. Bexhet Pacolli duket një lloj dy luftimi nga distanca që po e bëni. Pse e bëni atë mimik zoti Peci? Po bre është adesjush. Dje pas këtë pas një intervistë në Klan. Dje. Jo, më herët ka qenë. Dje? Dje ose për dje? Ose për di se kam shku në shumë studio televizive, rekordin e paraqitjeve këmë pas këtë javë. I bëzë dhe rekordin, po mirë shumë të përgëzoj për këtë gudzim, për të dalë dhe për të balavaquar, sepse të më drejtën kolegë tuaj në ministra nuk e kam patur. Po është zgjedhje se cilët bre, edhe në politikë ka taktizim, dikush e taktizon mos më dalë. Unë jam dalë, zgjedhje keqe zoti Peci sepse... Në qeponi banal. Jo, ministri duhet balavaquar.